Nxënës të klasave të 6-ta e 7-ta po testohen. Se çfarë po ndodh brenda mund ta kuptoj let kushdo që kalon nëpër korridoret e katit të sipërm të shkollës Skënderbeu në Vaganicë të Mitrovicës. Ka 4 muaj që këtu mungojnë dyert ose janë të demoluara kësisoj. Gjendjen e këtill në këtë shkollë klani arriti ta xhiroj vetëm pas insistimeve të shumta për shkak se drejtuesit aktual nuk shfaqën vullnet për diçka të tillë. Sidoqoftë leja që u dha për xhirime nuk vlejti edhe për intervista pasi kur kushtu autorizua të deklarohet. Vetë drejtoresha Emine Beqiri tha se nuk flet për dyert e munguara e të prishura me arsyetimin se dëmtohet imazhi i shkollës. Ajo me gjitha deklaroi se dhomat e mësimit prite të bëhen me dyer gjatë këti muaje. Në fakt, parat për to ishin darë më herët, por ato si edhe gogja tjera u morën nga përmbaruesi privat për shkak të borgjit mbi 2 milionësh të komunës së Mitrovicës. Se gjendja do të përmirësohet pas ndarjeve të reja bugjetore e konfirmoi përmes telefonit. Edhe drejtoresha komunale arsimit Drita Kadriu por nuk u zotua se kjo bëhet në mars. Me rreth 3.000 euro që pati në dispozicion në fillim të dimrit, shkolla Skënderbeu u pajis me lëndë djegës se përngroja.